Lodi, do kujdesesh për çunin apo jo? O Jona! Po ti nuk e brenda? Sa birra dha ime kako, po ho. Po ti vetëm ka ardhur, të se ta bëra çift. Jo, jam me Klodin. Ky është ai futbollisti që është dukesh e pas prova. Si e? Mirë. Futemi se jemi vogël. Ne po futemi. Do shifemi pastaj. Ke lozhat lartë? Gëzon. Ku je se filluam? Pushore, do po të regjizor për tha jota. Sonja Von, e cila se çdihet jeton e vetme pas vdekjes në luftën 9 dhjemve të saj, u gjen në një gjendje tronditje të jashtëzakonshme nervore së bashku me të bijën. Dormtim. Si do përliqem tani për para vetëve? Si do përqeshem kur të pyesë kur sovi? Tregoj vërtetën. Ke lej? Si? Kush të solli? Konstantin, moj pi! Konstantin i vdekur! Që bën 3 vjet pa vdekur! Konstantin i në! Si isha? Ishe shumë mirë, edhe shfaqja ishte shumë mirë. Shumë mirë. Do vishte takosh Margaritën. Jo, të lutem. Hajde, hajde. Si jeni? Meshku shqiptar janë shumë mami, ndërsa gjithë bjerat janë shtrida. Margarita. Ordra. E një këtë gocën. Si jeni zysh? Ua, Jona! Po ku ke humbur me zemër? Nga bëhesh ti? Jona e mirë. E bukur e zyshes. Ishte shfaqje shumë e bukur, sa herë ju flisni më kalojnë drejtërima. Faleminderit. Me gjanë, këmba më mundon shumë, po malli dhe nostalgjia janë brenda meje, prandaj më peson dhe në skenë. Po ti qa bë? Ku jetëni? Kemi një biznes familjar. Po? Kam dhe një djalë. Kaq. Po shumë mirë. Shumë mirë. Jona, një regjisor po vë Elektrën e Sofokliut në skenë. A i nesër ka një audicion me Korin, pse nuk vjen dhe ti? Mua i do ma dëgjoj fjallin. Do të marrë në telefon, do t'i flasë për ty. Unë? Po ti, kush tjetër? Kam friku për shumë ka. Jona Nato.
Hajde pra, bythën tate do presur. Kishe ikur. Vetëm ka qafa, mami. Se thu, dhe i kime në i vend për pushim. Kishte ca ofertat mira, po e kapëm tani. Bas e i kapim më lirë. Nesër do blini makinë. Shpri dhe unë që e trapim me ty. Nesër do i kine audicion, ti të mbash djalin. Të do bësh timi? Hajde se flasim lartë. Hajde që qunë se si nëzet. Të 94. Po marrë parë së më. 94 për. Hape gojnë. Kjo nuk po bie. Hajde ndru kompresor. Volli. Me kokën. Princi pa që njëra nga lulet shkëlqente më shumë nga të tjerat. Banorët i thanë se aty banonte e bukura e dheut, dhe ajo dilte vetëm natën. Dhe princi shkonte natë për natë në pyll,
Për natë e sin të gjumi. Një natë, a i priti, derisa lulja u qel. Nga aty doli e bukura e dheut. Dhe ajo ishte vërteta që bukur se banorët e fshatit i kishin thënë. Princi u dashurua marrësisht pas bukurës së dheut. Sa e rëmbeu. Po deshe shko në audicion. Grip është dori unë në qunë. Jo, Claudia. Princi u dashurua marrësisht pas bukurës së dheut. Dashurua aq shumë sa e rëmbeu. Menjëherë, lulja u feshk.